Që nga sot, Policia Kosovës ka marrë përgjegjësitë për kontrollimin e kufirit me Maqedoninë. Në një ceremoni zyrtare, ajo I mori këto përgjegjësi nga forcat paqëruese të NATO-s. Me këtë u përmbyll kalimi përgjegjësive tek Policia Kosovës, e cila tashmë kontrollon e vetme kufirin me Maqedoninë dhe Shqipërinë, ndërsa mbetën të hapura çështjet që kanë të bëjnë me kufirin me dy fqinje tjerë, Malin e Zi dhe Serbinë. Shënimi I kufirit me Malin e Zi sipas zyrtarëve të qeverisë së Kosovës pritet të përfundojë shumë shpejt me që, siç është thënë, nuk ka çështje kundërthënëse dhe se përcaktimi fizik I vijës kufitare do të bëhet në bazë të hartave që kanë ekzistuar para vitit 1999. Por çështja më e diskutueshme mbetet ajo e përcaktimit të kufirit me Serbinë, e cila vazhdon të kundërshtojë ashpër pavarësinë e Kosovës, të cilën deri tash e kanë njohur 76 vende të botës. Ministri I punëve të brendshme, Bajram Rexhepi, tha se është vështirë të thuhet se kur do të merren përgjegjësitë për kontrollimin e kufirit me Serbinë. Faktikisht është shumë vështirë me caktuar një termin se kur do të ndodhë kjo. Actually, it's very hard for me to anticipate a certain time frame when this exactly will happen. Nga ana jonë si shtet I ri, Republikës së Kosovës, gatishmëria ekziston. From our side, as a new country, we are ready. Për momentin kufiri me Serbinë kontrollohet bashkërisht me KFOR-in. For the moment now we control the border together jointly with KFOR. Pra policia I kontrollon vendkalimet kufitare bashkë me doganat dhe shërbimin fitosanitar. So police is in charge of the borders together with the customs and the phytosanitary activity. Ndërsa vinë gjelbërt kontrollohet bashkërisht KFOR-i dhe policia. Ai ka hedhur poshtë mundësinë që kjo çështje të jetë pjesë e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë që po zhvillohen me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Autoritetet në Prishtinë thonë se kufit e Kosovës janë të përcaktuar dhe të pandryshueshëm dhe se Kosova është njohur si e pavarur në kufit e saj aktual. Zyrtarët sërb thonë ndërkatë se Serbia nuk e një Kosovë dhe nuk ka asnjë arsye që të diskutojë çështjen e përcaktimit të vijës kufitare. Por menaxhimi kufive është një prej kritereve për proceset integruese të të dyja vendeve. Qeveria e Kosovës tashmë ka miratuar një strategji për këtë çështje që parashë përmbushjen e standardeve evropiane, siç janë ruajtja e paqes dhe qëndrueshmërisë së brendshme dhe asaj rajonale, lehtësimin e tregtisë dhe lëvizjes së njerëzve, por edhe parandalimin e veprimtarive të paligjshme. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.